ti u falendruar në emër të familjes Stegiu për kohën që keni ndarë të ju bashkan ditën i kësaj ore përkujtimore dhe duke u përshëndetur nga thellësia e zemrës, ju një këngë të ndërtuar përkujtimore përveç të sqarimeve të rastit, ato të prezantohen edhe dy këngë kushtuar Lutfin Stegiu. Gjithashtu me këtë rast do dëgjoni edhe vargjet Ataisht të recituara nga Albina Stegiu dhe vargjet për Lutfin Stegiu nga Donika Shabani. Sigurisht në ndërim të Lutfin Stegiu kërkoj një tekst. Thank you.